Dhe si që po thoja, se jemi në një moment tani që do të kalojmë në prakticitet dhe unë nuk di nga të drejtojmë, do të realizojmë disa ushtrime tek tapeti, përpara se të vazhdojmë me ushtrimet, do doja të rikujtoja në fakt që kjo është një periudhë që të gjithë sensibilizohemi, që të vim paksa në formë, sepse vera po afron, dhe duam që të japim maksimumin ton gjatë muajve të verës, gjatë pushimeve. Është e thjesht të vish në formë për kaq muaj sa kemi? Në fakt, normal që është e thjesht në qoftë se ti ja dedikon veten palestrës, ushtrimeve, ndoshta kohë nuk ke për shkuar në palestër, mund t'ja kushtosh vetes në shtëpi. Sikur 20-30 minuta mjafton, sikur edhe 15 minuta, mjafton të vendosësh trupin në lëvizje dhe gjithçka arrihet, pse jo? Dhe mund të humbasim mund të humbasim pesh. Për personat që duan të humbasin, mund të humbasin. Ka personat që duan të shtojnë, mund të shtojnë. Pse jo? Të gjitha janë të realizueshme. Të gjitha janë të realizueshme. Nuk është të thënë që duhet patjetër të kesh pajisje ose të jesh në palestër. Mjafton të bësh lëvizjet e sakta, në formën e duhur dhe gjithçka arrihet. Sot ne do të përqendrohemi tek humbja e kilogramëve, sidomos tek zonjat, po edhe tek zotrin, pse jo, siç e tham pak më parë, janë ushtrime generaliste për të gjithë, që fokusohen tek humbja në peshë. Është momenti që të fillojmë me disa sugjerime për ushtrimet praktike. Po, atëherë unë sot do të përformoj disa ushtrime aerobie që na ndihmojnë që të humbasim peshë më lehtë se sa të jemi në palestër, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që ushtrimet të bëhen saktë. Atëherë do vazhdojmë me nxjerrjen e trupit, vendosim duart këtu, e thjesht hidhemi në këtë mënyrë. Ndihmon shumë edhe në qarkullimin e gjakut më lehtë. Për njerëzit që vuajnë nga kolesteroli dhe shumë probleme të tjera shëndetësore. Nxeja është e rëndësishme të paktën 1 minutë sa të vendosen muskujt në lëvizje. Pushojmë pak. Raelen që po ushtrohet, më vjen dhe mua të ushtrohet. Pushojmë pak, marrim frymë thellë. E rëndësishme është që të marrësh frymë me hund dhe ta nxjerrësh me gojë. Gjatë gjithë ushtrimeve, merr frymë lehtë ngadalë me hund dhe e nxjerr me gojë. Vazhdojmë përsëri të njëjtën gjë. Shpina gjithmonë duhet të jetë drejtë dhe ushtrimi të bëhet në formën e saktë. Se në rast se nuk bëhet në formën e saktë, nuk do të arrijmë atë që duam. Siç thash, marrim frymë lehtë me hund, e nxjerrim me gojë. Kjo është një nga ushtrimet për nxjerrjen e trupit. Tani do të vazhdojmë me ushtrimin e parë, i cili quhet jumping jacks në anglisht, ndërsa në shqip për të gjithë ata që se kuptojnë, është hapje këmbësh dhe duar në kërcim. Vazhdojmë kështu. Marrim frymë lehtë me hund dhe nxjerrim me gojë. Sa të tilla? Mjafton 30 nga 15. Përsëritje. Pushon, merr frymë lehtë, ky ushtrim ndihmon për të vendosur në lëvizje të gjitha pjesët e trupit. Pushojmë pak dhe do të vazhdojmë në të njëjtën mënyrë përsëri. Shpina sa më drejt. Pushojmë. Pastaj, pas disa sekondash, do vazhdohet seti i tretë. Por tani do të kalojmë tek një ushtrim i dytë.
Ushtrimi i dytë është me gjunjë të lartë. Në këtë mënyrë siç ecim, tu. Ky ushtrim forcon kofshët dhe vithet. Vendos dhe në lëvizje krahët, muskujt e krahëve. Ta rikujtojmë, marrim frymë lehtë me hund dhe nxjerrim me gojë. Gjithmonë krahët kundërt me këmbën e fundit. Në të pushojmë disa sekonda. Dhe do të vazhdojmë përsëri. Mjafton 20 sekonda, 30 sekonda. Një kohë pushimi i shkurtër mjafton. Ky ushtrim ndihmon shumë edhe në pjesën e poshtme të barkut. Forcon muskujt e barkut dhe ndihmon në heqjen e pjesës djamore. Ky ishte ushtrimi i dytë dhe e mira është që 3 sete nga 15 përsëritje në ditë mjafton. Tani do të vazhdojmë tek një ushtrim i tretë. Do të ulemi në formë plenku në këtë mënyrë. Dhe këmbët do t'i afrojmë drejt kraharorit. Ndihmon shumë për pjesën e poshtme të barkut. Marrim frymë thellë me mund. Dhe nxjerrim me gojë. Pushojmë disa sekonda. Pushojmë 20 sekonda deri në 30 sekonda. Marrim frymë thellë dhe nxjerrim. Dhe vazhdojmë të njëjtën gjë. Duart në formë plenku. Këmbët kështu dhe ja afrojmë. Dhe gjatë kohës që e bën ushtrimin mund të shtosh dhe shpejtësi. Ky ishte edhe ushtrimi i tretë. Për ju që jeni në shtëpi, 3 sete nga 15 ta përsëris. Do vazhdojmë me një ushtrim të katërt, i cili quhet jumping squats. Hedhje në squat. Do ulemi në formë squati në këtë mënyrë 90 gradë dhe do hidhemi. Hidhemi shpejt, ulemi ngadalë. Ky ushtrim e forcon shumë pjesën e vithes edhe të kofshës. Marrim frymë thellë me hund. Nxjerrim me gojë. Dhe gjatë ushtimeve është e rekomandueshme që të pini sa më shumë ujë.
Në vazhdojmë të njëjtën gjë prap. Ulemi avash, ngriemi. Ulemi, hidhemi. Shpina sa më drejt. Pushojmë pak. Marrim prim. Raila, mund t'i bësh me më pak repsa, me më pak përsëritje që të mos kesh probleme me frymarrjen. Unë jam rregull, sa me këtë punë mirë. Tani do të vazhdojmë të një ushtrim tjetër. Mendoj se po kemi një litar, në shtëpi ndoshta nuk e kemi, dhe thjesht do hidhemi. Sa më lehtë. Nga kjo lëvizje kalojmë këtë lëvizje. Pushojmë 20 deri në 30 sekonda. Marrim frymë lehtë me hunë. Dhe vazhdojmë të njëjtën gjë. Sa më lehtë, aq më mirë. Pra janë disa nga format e hedhjes me litar, ato që sugjerohen tani në fund. Edhe sa ushtrime ke? Atëherë, do bëjmë dhe një ushtrim të fundit për Në rregull, bëjmë aerobi. një shpejt e shpejt që ta mbyllim. Atëherë, do bëjmë hedhjen këtu para. Thjesht do të hedhemi sikur jemi në vend, e duart do i ngrim në këtë mënyrë. Dhe këto ishin sugjerimet nga Raela Tollja. Faleminderit e dashur që na tregove disa ushtrime aerobie në kushte shtëpie mund të bëhen, ose në çfarëdo lloj ambienti, qoftë edhe nëse dilni për vrap nga liçeni, mund ta përfundoni vrapin me këto ushtrime. Ju sugjerojmë që përpos pjesës e aerobisë ose aktiviteteve të tjera fizike të mbani pak regjim ushqimor, se nuk jeni të justifikuar sa do palestër të bëni ose aerobi, nëse ushqeni shumë, nuk do t'ju bëj punë. Faleminderit dhe njëherë dashur. Do të vazhdojmë tani në një hapësirë tjetër miq, do të jetë edicion informativ. Ju ftojmë të ktheheni përsëri sepse e ja të ne vazhdon.